Sì, sì, qui. E io basta. Come? Welcome back to my channel. Jako jemi i këtu sot me një video tjetër. Është mbrëma mi video e disa ditëshit. Të shohim se nuk kemi taku një ku gjatë dhe të shohim se si do tjetë edhe kjo video pak e përzit out and about. Kështët dhe të shohim se si do tjetë kjo video out and about. Dhe shumë bukur, kështu që pastaj e kemi edhe Easter home tour, spring home tour. Shiko vetëm e kemi reguluar, kemi po dhe qitha gati, jemi gjithë për Easter, vetëm edhe një kemi me ndryshu, e kështu që po i bojmë të gjitha gati. Pa humbur kohë, po vazhdojmë të shohim se si do të ketë edhe këtë video. Se çfarë është parku i bukur këtu? Surat. Ama shumë park i mirë, shumë park i këndshëm. Se ne jemi këtu, a fshe rruga shtëpi. Shka se sa bukur. Sa veni bukur ko ka. Mos është kjo porku që ti ti që të ka. Do ta kam ti kush. Sa shumë veni bukur. Zoni tremë. Oj, oj, oj. Kit palma. Jo se ikin. Jo se kur përqesën e s'po ikin. Shumë mirë. Tani janë disa ëmbëlsira të bukura, të këshme, të mire. Tani për ditën e gruas, kështë që shumë pira, shumë fantastike. Unë jam ura për
Feast Mothers, kështu që është ja dhe kjo si e bukur, kështu shumë e mirë, por e 4 ore, e fantastike, e mirë, kështu, dhe por e në shumë bukur këtu, dhe që tha me këtu lule këtu, ta manë në mides, ta manë për spring edhe diqka atje, të kështu që edhe këtu i kanë vendosur këtu dhe bukur përin, kurse, shiko, sot, jashtë shi vëran, shumë, unë e kam shumë fakultet, edhe shiko se që atje se si kur uji o po vjen më pakës këtu. Sa të bukura s'po shi e mirë, e po me këtu, këtu, lullë, këtu, bukur, dhe, dhe, tu, e lullë, dhe kështë shumë bukur, po tu, po, ma bukur, edhe këtu e njësa lullet të cilat kanë si trandafila të bukur edhe këtu me si sa dhe këtu të cilat keme ndosë me këtë pjesën këtu shumë si sa bukur për një të gjallë vërdeti këtu edhe ti pipjek pa vaj këtu veç pak këse më vaj dhe po i buen në kësë sotë në kësë këto po i prim këto kështët në ishim e në por këto në që të isha po sërë erë këto sotë një hej, mas një aqet për mija pëse si aqet e për fu ja ku është një ditë tjetër e bukur, një ditë e mirë, edhe mora diçka një dekoracion të vogël, një mbulesë si për farmhouse decor, edhe tash tek qyrim të bëjmë një dekoracion tjetër, diçka një sepse shikoj se si është bërë kjo këtu, atëherë është ka ndrur dhe të shohim apo mundemi me bu ndonjë gjë tjetër kështu, tash t'ju tregoj se si ka qëfar dekoracioni ka mërë kështët një mbulis të bukur ok, kështët ta vanë për farm house që si po thujen dekor shiko në gjyra sësa bukur kësh edhe për spring ose për shiko sësa bukur ui, shumë e bukur, shumë e mirë, tani vetëm pak të ta e kurusim edhe të ta vendusim aty të shumë se sirin. Unë besoj që do të rrinë bukur kjo, kështu shumë e mirë, shumë e këndshme dhe të manë ngjyrat e farmhouse, yeah! Edhe tash t'i këthejmë do gjona në përvenet vitat e shumë, tash t'i këshyrim se si po bëhet edhe kjo dekoracija. Dhe të dekorojmë sa, të shojmë se si pjabojmë. Ja ku është kjo pra të cilën e kurusa, e kryva pakës këtu është par super shumë mirë. Unë i qëtashti këtë pjesën këtu të cilën është këtu, po du me regullu, dhe më thonë, me hekë qëto, dhe mi hekë qëto këtu, dhe për me dekoru këtë pjesën këtu të shojmë, sot është San Domenico Savio i nonti, apo edhe nesër dhe të alojmë të, shiko është edhe bukur shumë e mirë këtu, edhe qëto për i largoj, qëto për i largoj të gjitha, edhe pëkëshojmë për me dekoru dëqysh tjetër, një form tjetër të dekoracionit. Atëherë këtu është edhe kjo këtu, edhe këtu, këtu, edhe këtu, qëtu, qështu t'i këshyri në gjithka me kombinu me marë, edhe po du mi vendosë qëtu. Tani, qëtu dyja po du mi vendosë, ta manë, këtu për, po du me bo një dekor si farmhouse për Easter, shiko se kjo është dekor me këto shkon, edhe kjo, shiko kjo me këto kështu, fantastike dhe shumë e bukur, po fillojmë, e të shumë si do t'ja bëjë ndryshime.
Ja ku përfundoj edhe dekoracioni të cilën une tani e buna kështët. Shiko se sa bukur për rinë kjo këto të cilën të blinë të ri dhe shumë, shumë të bukur, fantastike. Ta marë një farm house decor for East. Une vendosa edhe këto, disa i pruna këto, disa i pruna këto. Shiko ta shikam blu vendin edhe për San Domenico Savio. Edhe këto pikturën e pruna këtu, lulet i vendosa mana ton, e vendosa edhe këto këtu, kështu që super, shumë bukur, shumë mirë, porin, qëto që shtët, edhe qëto ister i vendosa, shiko se sa bukur porin të ister këtu, edhe qëto e vendosa këtu, tani që ishte atje, edhe këto e lash këtu, tani mas taj, dhe ta qësim San Giuseppe, shiko se sa bukur, edhe vizet këtu, e kom qitë librin e ri këtu, si dhe diqka këtu, të më thonë nuk kom livrit, asgjë për posë që këto e vendosa këtu, apëshe, dhe këtu tjera t'i lash këtu, për posë kësojnë atë të cilën do t'a largojmë, dhe që tu i vendosëm këtu, edhe këtu, për më duk ma bukur, shiko se sa bukur për dukën edhe kjo, këtu dhe super mirë kështët, ja, kështët, edhe kështët. Ja ku e kemi një dekoracion mrapa të bukur të cilën e kemi bu dhe tani vetëm na kanë mbetur edhe videoja Spring Easter Home Tour 2018 e kështu të merat. Unë shumë po më pëlqen se si po duket mrapa dhe gjithë ju që po qeni videot e mia bëni like edhe bëni subscribe për më parë dhe gjitha videot e mia në kanalin tim në Alexander Video. Kjo pra ishte një video e bukur e mirë edhe me pak ndryshime. Kështë që të vazhdojmë edhe të shohim se si do tjetë edhe videoja pastaj e radhës që është Easter Home Tour apo edhe Spring Easter Home Tour. Tëngë.